Nuk interpretohet edhe në gjykatës. Po, tani me qëse, jo një sekond, tani se edhe kjo diktatura e gjykatave që interpretohet, interpretohet. Nuk diskutohet zbatimi një vendimi, po si nuk interpretohet. Mirë, dakor, u shkruam gabim, po më jep kohë se ta shpjegoj unë. Ja, unë po them dakor. Se zgjohet se kjo nuk flasim ne. Jo, jo, ta shpjegoj unë atë, po më jep kohë. Të themi diçka. Ata bën shumë mirë që e bën këtë gjë, sepse ata u nisën me idenë që të krijojnë oratorinë e tyre, po themi ligjëratën e tyre politike që njerëzit që janë me Sali Berishën mos shkojnë të votojnë Ilir Metën. Po ato postera që ka bërë ai nëpër gjithë autostradat dhe nëpër gjithë Shqipërinë, nëpër gjithë Tiranën që e ka vënë Ilir Metën me Sali Berishën bashk, i ka bërë nderin më të madh për këtë fletën e votimit. Pra e ka unifikuar Ilir Metën dhe Sali Berishën në një, kështu që edhe demokratët do shkojnë. Jo se do ishte posterat KQZ-ja se kishte shkel ligjin partisë. Po hoqi posterat se i ka bërë shërbim fletës votimit. Prandaj po heq posterat e Edi Rama. Se do lete Edi Rama, KQZ-n edhe Rusmailin e kolegjin zgjedhor të ishte postera? Po jo, mi goca. Ai kontrollon ata të gjithë. Ai siç e kontrolloi gjykatën për Vulën, e kontrollon edhe për Tiranë. Por ju kthye gjithë fushata denigruese që bëri kundër Ilir Metës. Mu jam ka bëjë ndër shumë të madh kur kam pa ato postera që ikin për fier, që amun aty e vetëm ja femër mes atyre të pestëve burrave. Po është reklam. Ai ka kuptuar, ai nuk ka, ai çfarë ka ndodhur me Ramën në këtë rast? Me Ramën në këtë rast ka ndodhur që ai ka nisur një fushatë denigruese ndaj opozitës, por në fakt është kthyer në pozitivitet. Pse? Sepse njerëzit vërtet kanë neveri të madhe për Edi Ramën, edhe pse nuk guxojnë ta thonë publikisht, sepse ju çon policinë, ju çon tatimet, ju çon dreqin, shejtanin, bandat, gjesh, çka ka ai? Pavarësisht nga jo, tek njerëzit perceptimi ka ndryshuar dhe një nga arsyet që ai kërkoi për të heqë posterat sot me vendim KQZ, u kujtu KQZ-ja 10 ditë para zgjedhjeve, posterat kanë një muaj. Ishte që në perceptimin e qytetarit dhe të votuesit, fleta votimi që ai bëri gjithë atë zallumahit madhe e denigroi atë Ilir Rusmailin me thënë drejtën e fliqi, goxha burr, gjithë ai jurist konstitucionalist, turp më të madh nuk ishte, e denigroi, për të thënë, e përdorën, ai shumë dhe jo vetëm ato, po përdorën dhe gjithë ata të tjerët që ishin aty. Më me dinjitet doli Kolibele, që është i Partisë Socialiste, sesa këta të tjerët opozitës, e kuptoi që i bëri shërbimi kësaj gjëje. Dhe prandaj ndodhi kjo çfarë ndodhi me KQZ-n sot. Po thoje për vendimet e Kasit, mund të qëndrojë si diskutim, po dua ta bëj pak më pas, edhe pak çudim më vjen se e dim që ai është një maestro i komunikimit. Thua ti ketë shkar ky detaj i Ramës? Po pse ti mendonte do ishte posterat ai 10 ditë para zgjedhjeve? Jo, qëndron si logjik. Po pse hoqi, hoqi sepse posterat i shërbyen bashkë fitojmë. Pra ju kujtoj njerëzve që bashkë fitojmë është Ilir Meta, Sali Berisha, Belind Kolliçi. E futi dali Bejajn aty që mos u merrni më me PD-n, por shkoni që bashkë fitojmë. Kështu që kjo okay, është. Kjo është një mënyrë për ta interpretuar këtë gjë, po. Jo, kjo është e vërteta. Ky është një vendim i cili përfundon